vetëm t'ju falenderoja për mikpritjen. Ju them përmirë se ardhjen, ju jeni zotë shtëpisë. Gjithçka është e përpunuar nga dora dhe janë të rralla ata që mundi bëjnë këto gjëra. Nipi e do shumë për dhe djali e ushtron profesionin. Djali është pedagog sot, po zanati nuk e ka lënë. Po kam bërë dhe një valigje, o kam bërë këtë tani për të adorëzuar. 2-1, 3-2, 4-3, shu e kam bërë të parë, servis. Si dita parë që i që, më dukë shumë e vështirë. Na i kemi bërë duke parë në aprin i gëdhënje. Prezentojnë të ritme se kemë për mjane. Kjo është vegla me vjetër. Kjo është bërë nga ne gjithë puna në zhullat. Po ajo që më vëmë shtypi është kjo për tredhja, këtu kiko teksi a dënës, dhe kjo e ka lashtësin të 3.000 vjetë.